Viti 2025, i cili ndodhet në ditët e fundit të tij, vlerësohet si i suksesshëm pasi i përket numrit të vizitorëve në muzeun e Kalas Orzafa, si dhe rritjes së të ardhurave. Rritja e të ardhurave është më e madhe, është 10%, më tepër se viti 2024, por presim tash fundin e vitit, na do të jena në punë deri me datë 31, muzeu ka më keni hapur për ditë. Ndriçim Lika, punonjës i këtij muzeu, duke bërë balancin paraprak, thekson se numri i vizitorëve ka njohur një rritje të konsiderueshme, pavarësisht se grupet shkollore kanë qenë më të pakta këtë vit. E ka të i kalu numrin e vizitorëve, por duke pas parasysh se është paksuar numri i fëmijëve, na kena shumë më pak fëmijë nga rrafet. Ndërkohë që numri i vizitorëve që futen në kategorinë të rritën është tepër më i madh. E ka të i kalu numrin e vjetë e par vjetë. Lika shton se gjatë ditëve të ndërimit të viteve, muzeu i Kalas do jetë i mbytur vetëm me datën 1 janar. Vetëm me 1 janar është pushim institucioni jonë, kurse ditët e tjera muzeu i Kështjellës është në dispozicion të vizitorëve, me përjashtim ditë dhe pushim që kene si zakonisht. Faktikisht, rritja e vizitorëve në muzeun e Kalas Orzafa ka reflektuar dhe shtimin e numrit të turistëve që kanë vizituar këtë vit Kështjellën. Deri ditën e premte, me 26 dhjetor, Kështjellën Orzafa kanë vizituar mbi 176.000 vizitorë, rreth 40.000 më shumë krahasuar me vitin e kaluar. Kalaja e Orzafës mbetet një destinacion i rëndësishëm i turizmit kulturor historik gjatë gjithë vitit.